Pasi asnjëherë më parë, Agron Laka e rrëfen momentin më të vështirë në jetën e tij, pasi lënë dieshme i ftuar në programin Ditë pas dite në Radion Televizionin Shqiptar ishte mjeshtri i humorit Agron Lakaj. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Në një intervistë të rallë, artisti ndau detaje nga jeta e tij private, fëmijëria dhe profesioni. Për vite me radhë, ai na ka dhuruar pafund të qeshura me rolet e tij. Por pas asaj buzëqeshi që kemi parë gjithmonë në fytyrë, shihet edhe një Agron emocional dhe shumë i ndjeshëm kur bëhet fjalë për njerëzit që dom. I pyetur nga moderatorja se cili ka qenë momenti më i vështirë që ka përjetuar në jetën e tij, i përlotur Goni kujtoi motrën e tij të ndjerë. Vitin e kaluar, në muaj nëntor, më vdish motra e madhe në moshën 65 vjeçare për shkak të infektimit. Ishte periudha më e vështirë në jetën time, ka treguar ai. Dy ditë pas vdekjes së motrës, dola në skem për të dhuruar të qeshura. Më duke sikur Zoti më vendosi në provë sa do mbaja, tregoi aktori me zërin që i dridhe dhe me sytë e mbushur me lotë. Pavarësisht gjithçkaje, fal mbështetjes së familjarëve, dashurisë së publikut dhe pasionit për punën, Agroni nuk ndaloi kurrë së dhuruari të qeshura për publikun shqiptar. We'll be right back.